Përshëndetje kejtve, mi se veni njerëz me një video të re horror, që kena ardhë me një loj shumë të bukur, e ka emrin The Eyes. Shqipët e mija, kena pas lujt këtë lojën ma herët, po e dini, amo nuk e kom bo shumë mirë. Tash në atë dosh që me thonë, me bo me një farë ndryshë, një farë remake me thonë, amo nuk e di kush o ky personi, shqipe, që është veç me një krye që të njek. Amo shqipe, po vazhdojmë një herë, jo kitë lojnë e dini qa bon të këto, qa kos pja shpjegoj ka 100 herë, pa më bërko mos harroni me bo. Gjymi qa ka, okej. Tash po na kallëzo, shqipe, qysh me lujt. Herën më dokët, herën e kalun me para një viti, kur e kom pas lujt këtë lojën, shqipe, kena pas fitu, i pa të më zonë 20 pare. Okej, për tash të këshymi çfarë mina me zonë. Do me thonë që të pare që e mora që to, do të mi marrë këtë. Okej, njerë s'ka problem. Se kjo, për shembull, kjo shqipe, kur të vje, nuk mundet me t'hin, për shembull, në sobë, se veç nëse të zën korridor ta ka non, për ndryshe. Okej. Okej, shqipe, po vazhdojmë. Okej, te ky syni, që me thonë, mundesh me këshyrë kohë që kjo vajza ka poshtë, më këtë në podrom. Okej, na njerë punë kena qëto, njerë punë kena, shqipe, qëto nalt. Okej. Okej, okej, a peshini, shqipe, që po dridhet ekrani jem, është orë kjo, që mi thonë be, është orë kjo, që kjo vajza me të mbyt, është nga teje. Amo për shembull kjo është dikon tjetër, është jashtë dhomës, o në për korridor, mas qësaj dere. Për ndryshe s'mund të sen kjo me na bo nëse nuk i dalmi aty. Që del do të me nga. Okej. Okej, shqipe, po vazhdojmë për sheq atë njësi, po një herë të kontrollojnë në një herë që to. As këto sens pas ka, shqipet e mija. E marrë me këtë synin, po pelena ma vonë, se besoj që ajo vojsa ka shku qëto, a kem qëto, po jena konë këto, jena konë. Jena konë, shqipe, qëto. Okej, hina qëto pak. Këto që kjo kutia nuk e di për shka është, po të këshyrim dhe në fund. Bro, është një shumë një loj horror, do këtë amone nuk e kam frikë se dhe kërëm ka një vogël e kom pasu që. Për shembull kjo është të orë, a peshe që na thoj ka rënë. Hec, do të me ik ma shpejt, do të me ik ma shpejt, hin te kjo dera. Okej, do me thonë, e po pse e ki që ke, shqipe. Inshallah mojna sot me kry, inshallah, inshallah, po besoj që mojna. Okej, katër i kena marrë, dëna dënë vëllaj. Okej, tre syne i kena. Okej, shqipet e mija, ta këshyr ku? Ah, halo këto, kaka, halo këto, halo, halo, pedini ku ke të shkallë, që kena të dy shkallë në mes. Bro, është shumë e keqe. Okej, shqipe, është halo këtu, sot të mlo rahat me dol me kërku në sen, po të shumë dhe në fund. Okej, shqipe, të këshymi që qa po ndodh, do mi pak për jashtë, amo inshallah së kjo. Okej, që të do pare pisha, do pare pisha, shkojna poshtë. Okej, kena një sy tjetër. Do me thonë që dojna me ik, do të kjo dera, po të këshyrme edhe pak, s'po shkojna poshtë, këshyrme të që kjo tjetër, të që kjo. Okej, do me thonë gjasht pare kena. Gjasht thesa me pare. Okej, po kontrollojna, shqipe, njerë që të. Okej, shtatë, shumë shpejt jena të i ba. Po veç do të me pas kujdes për kësaj, a pshe hinim njerë këto. Okej, do me thonë i ka hin këto, shqipe. Veç të këshyri bashkua, që muj, bele, okej, nuk ka keq, nuk ka keq. A të shkujmë, shqipe, të poshtë, të poshtë, të poshtë, të poshtë, se s'na ka po. Okej, super, super është, shqipe, është super, se di shumë mirë me rritë këtë. Inshallah se hupi se kuku. Okej, po vazhdojmë, okej, një sy tjetër, shumë më mirë me marrë sy në, shqipe, se e din problemi ku kjo vajza. Okej, tash të këshyri, ku. O, ka hi po dron ku jam bash unë, inshallah s'mot me ku jam unë. Okej, shqipe, qëto po nejna na, qëto. Alright. Se më do ku qëto s'monët kjo me i, a monët me hi, a s'monët? S'besoj që monët, se është ke një derë aty. Me thë kjo shqipe nuk kena për dyrë. Okej, shqipet e mia, po vazhdojmë. O, halon po dron, ka kudra. Bro, halon po dron, ka ropt, ku jam one? Bro. Ma herët, shqipe, më qiti diçka me ngau. Po në nuk besoj që ka mundësi me orë dhe qëto. Bro, po hecoj kudër, shka ma shpejt nalë si ta kojta nanën. Duke që po shkon, mos i përdori edhe shumë sytë, shqipe, këto synat se nuk ban. O i shqipet e mija, mas pari nuk jam të ditë bashku, a, kjo. Bro. A halon po drom, a u të shku të nalë, to vlla. A po mi burë dorë mi për jashta? S'ka pa pëshe. Hala, që aty kjo, thej ka ngaj. Largo pisaj, oh shit. Halo, halo, shqipe këto, fuck. Okej, bukur, bukur tasht. Mujna me dal, se shkoj dika tjetër. Bro, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Shqipe, me ngos po provaj se më hup tani më bë më mëzaun. Okej, kapi, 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 kapi. Okej. Që të porët na do neve shumë i shqipe. Shumë na do për me ik. Shqipe, që na ze që të më të bot puna se. Okej, edhe do pare që të kenë. No, bro! Fuck. Do të me ik, do të me ik, do të me ik. Shit, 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 shit. U budallo më zuni pasharat. Fuck. Oh shit, jam konë shumë. Po bro, sa e keqe. O vlo, sa e poshtër. Bro, sa e keqe kjo vajza. Okej, dy më të kësi kena bo, edhe pak na do të me shku nalt mi marrë. Bro, nuk e di a kom lonë nëjsen poshtë. Jo, bro, ishallah s'kom lonë nëjsen poshtë se do të më këthy për një të fundit s'ta len. Bro, ishallah, ishallah ka ik, ishallah. Oh, shiqo që tu ik pasha zotin, ma ka tesh bëthën që son që tu. Okej, na po vazhdojmë shqipe, mas i shkoj aj e kudra nalt. Okej, po, o i shqipet e mija, mas po që jam të dita ka hina këto. Këtë fert mutit. Okej, vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. Ishallah, ishallah. Ishallah me shqipe s'na zënë, se për shembull që na myt një herë, na myt për kejt. A, kudra! Kudër! Bro, sa e keqe, pasha zoti. Bro, what the fuck? A, të rëp ty. Shumë e keqe, pasha kejt. Që so jena me shqipet e mija që të, a provojna be bro, a sy mo, s'kam kështu me këshyrë ku është. Halo këto, halo këto, halo këto. Bro, që aty kënë gjithë me mu, së më ngjiti, bro. Sa e keqe be shqipet e mija. Shumë e keqe, pasha Zotin. Duket që ka shku. Nuk jam i sigur, po do të me pas edhe kujdes. Oj, shqipe, po e dish se e keqe më në kjo. Pasha Zotin. Bro, ka hi poshtë apet. Bro, nuk jam tu di qysh me dal. Okej, do me thonë qëto. Ape, a ju thash, shqipe, pse pas na lanë diçka poshtë. A ju thash më, shqipe, që kom lanë diçka poshtë, që kështë më së më zë qëto. Qëto, dej ta qetësohet gjendja, bro, sa e keqe, bro, kjo. Kjo kudra. Kjo kudra, o e kudër shu ik. Që po bëna si femër. Bro. Okej, shqipet e mija. Oh, bro. Oh, bro, sa e keqe. Bro, sa e keqe. U, familja mi shtini, thot. Aj, Zoti t'rujt. A, po këtë jam ka unë, më duket. Shaun që ki globi? A, me. Po, okej, shqipe, hala, këtu ka kudra. Bro, nuk jam tu di, as që me bu. Bro, a din o shqipe? Aha, forën ty. O bro, nuk po të lera hat. A di shka, e kam një sen me një. Ah, Zoti madh. S'po të leu, shqipe, rahat. Dini me shqipe që sohën që jam tu prit që 3-4 minuta. Okej. Bismillah. Okej, ma në fund kena dorë nalt. Ma në fund nalt. Okej, shqipe, ma në fund jena nalt. Ma në fund, shyqyr, o Zoti madh. Shkova, shqipe, kom pi sok edhe jam kthy apet. Okej, 15. Edhe 5 këse na don. Ta është mirë, ma zi morëm edhe sen super jena, shqipe. Okej, këtu janë veç për mi marë. Inshallah kjo kudra sëna, vishta kështu, ah, nalte, erdh nalt dreq. Bro, fuck. Okej, oh, shyqyr që e kena dhe qëtë synin për me dit ku a, bro, shyqyr që e kena qëtë synin. Yes, shyqyr o bro, shyqyr. Halo me shqipe këtu është rëpt kësoj. Shqipet e mija, më duket që ka shku. Ta provojmë? Po, është pas ka shku, shyqyr. Ec, ikum, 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 ikum pi këti venit të mallkuar. E, pi qëtu të vi ke mu ti. O bro, far thivish. Okej, 16 kësej, bro. Kape një kësej. Ah. Ah, bro, e hongra, e hongra, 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 hongra. E hongra. Bro, sa tërë! Shit! Ball për ball me tam. Pasha Zoti. Bro. Bro, sa i keq. O Zot. Okej. Ju ka shpejt më shkoj thivin pudron? Bro. Okej, ne i kontrollojnë asë shpejt që të sene. Okej, 17 shqipe. Oh. O, sa i keq. Bro. Bro, sa i keq. Okej, shqipe, provojna herën tjetër me kry. Si të bëjmë një video normale, e bëjmë një horror dhe kam e bo sërish këta. Inshallah, Shqipi kina me krysi për i keq, dhe në fund më shumë boni. E po ve Shqipi shumë boni. Shqipi, inshallah ju ka pëlqy që kjo video, shumë keq isha roke dhe pak, ama dhe shumë horror. Shihemi në video tjera, bye bye.